personat me aftësi të kufizuar janë grupi më i rrezikum, më i ndjeshëm në aspektin e marrjes së shërbimeve cilësore, në mungesë të ofrimit të shërbimeve cilësore nga institucionet përkatëse, normal që i diskriminojnë. E mora edhe shambullit më tonë para emisionit, kur flasë për personat që nuk dëgjojnë, nëse ne nuk i ofrojmë shërbime në përmjet interpreteve të gjuhës, një diagnozë mund tjetë jo e duhur.